Kreministri Edi Rama inspektoj e tësurin e punimeve në kantieret e reja në verilinit të vendit të cilat, si që i informojë i kreu i autoritetit rrugor shqiptar, janë drejt përfundimit. Jemi në përfundimin e vjedukteve në aksin kukus morin. Êshtë një ur shumë e veçant, me hartë, me lartësi gogjat të madhe dhe përshka të radhës teknologjike të punimeve, ne e parashikuam në vitin që vjen dhe mendojmë që, brënda vitit, do të mbaroj kjo ur. Ura nëmër 5 dhe dhe gjitha urat e tjera. Gjithashtu, kemi dy kontratat të tjera, qendro. Ministri infrastrukturës Damian Gjiknuri, u shprej qeveria më pashme e konsideron të të përfunduar këtë aks rrugor, edhe kjo hyn të fondi rrugëve të mbaruara, si pas statistikave zyrtare, por, fatkesisht po e mbarojmë ne. Brënda kontratës do të mirë mbahet si shduhet nga kompanija koncensionare, kështu që do të kemi një sistem shumë të përshtatshëm, duke shmangur përfundimisht të gjitha të problematike që ka pasur edhe burim aksidentesh. Krye Ministri po se finalizimi kësaj vebre si pas të gjitha standarteve është shumë i rëndësishëm. U propagandua që u bën gjëra që nuk u bën, mbetën borgjet, u lan borgjet. Mbeten kilometrat pa u bërë, janë bërë edhe pjesa ma madhe, por finalizimi kësaj vepre është shumë i rëndësishëm, sepse këtu ishte e gjitha jo gryka e shishës që kryoshin aksidente, që kryoshin situata emergjence dhe ajo që është më rëndësishmja është që, paralelisht me përfundimin e investimeve në rrugën e kombit, në të kemi tani të anito, gjithë sistemin e siguris të kryuar nga pagesa e rrugës. Ministri Gjiknur i shtoj e se tuneli i Kalimashit po i nështrot një rekonstruksionit të thell, pasi gjithë sistemi, a i kundra zjarit, i kamerave, apo edhe sistemi të aerimit, ishte një rezik real.